Jo, Po ta mënyra si arsyetoj, po ta argumentoj. Se na i keni. Upa! Qa më shku një. Ta që se ndjej të ndërë Të ti ndërë Në të ndërë Asë të se të Në të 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 arrë. Shiko, të zënkat që janë shumë të mira ka herë. Se e bojnë lidhjen edhe më interesante, më. Amo, kur ta them diçka mos ma bëj me kas se po të thash jo, po nuk ka shans më me ndru po me di se des. Këtë gjë kupto. Mirë. Mos e ço punën me të thonë jo, se po të thash jo pastaj nuk ndron. Mbel kuc këto thotë. Jo, mos më pëlqit ashtu. Këtë sa mënyra që janë shumë. Ashtu du, nuk shumë më pëlqen. Po kështë më pëlqen mu pra. Më pëlqen mu. Mos më pëlqen mu. Po i bëj unë ato, si po i bën ti. Po ti më bën kundrejt meje, Po, po çfarë do të kundrejt bësh e, me du mua? ka ashtu kam qef, du me ty. Po më pëlqen takat. Po, Për çfarë arsye? Për sepse mënyra se si e thu, ti ma jep atë bëj me reagu ashtu. Edhe ti jesh me fat se ti hupa e ofër. Se kur t'ja jap, fort ti qes në Nisi, asnjëherë. mos më pëlqen këto mënyra që ke ndonjëherë. Nëse s'pëlqen, thuaj se më pëlqen, s'du me ndejt më me ty. S'du me ndejt më me ty. Okej, vazhdo, futja. Zemra, Kjo më vetëm se bëj shumë kështu. ndash Nuk është zemra, bukur. Ndash zemra. Jam dashur të mund. Edhe ta kam thënë mundësinë. Ta kam dhënë shansën. Ta kam dhënë shansën. O, Se po të bëj mirë. S'po bëj ma seriozin kështu. A more vesh? Unë po ta jap shansin. Jo. Qa? No, ti je impossible. Unë kuptoj tash pse ke ndonjë single gjithë jetën. Unë kam ndejt single? Tani kuptoj pse je shoku i Valbonës. Valbonës ti të vish anash. Çfarë the? Valbonës. Unë të vjen nëse Dhe Valbonës. mos e thuj më këtë Për fjalë. çfarë arsye të vjen Se nëse Valbona është kinge.